împărțiar, Papa. Ești un cage, Papa. E chestia e de sunt cage. Po si është ta duash këtë vend kaq shumë, ti japësh familje, ti japësh fëmijë, ti japësh gruan, ti japësh gjitha, çka këta njerëz, mos mirë njoft, ata nuk duan shtëpiat e veta, ata dhe fëmijët i kanë prej instikti, nuk i kanë prej dashurie. Ai është me mua, është e ëndrat e mia, është e ëndrat e Konstantinës, ai është e shtëpia jonë. Shiko, prindet ta duan edhe pas vdekjes, por njerëzit janë shumë mos mirë njoft. Lazgushi ishte shumë shpejt që erdhi këtu në Shqipëri, se ishte ignorancë e madhe, doli nga Perandoria Osmane, një popull i sfilitur, një popull i shkatëruar komplet që s'di të analfabet, që s'di akoma analfabet. Ti do shkosh në Europë apo do të rish duke lumi? Popull që e do lumin, do që të ri. Shiko, popull në vetvrasje e sipër, se nuk ka as njerëz për ta mësuar se si do të dali nga lumi.